Përshëndetje të gjithëve. Në këtë orë leksioni kam zgjedhur si temë ndryshimet energjetike. Kjo temë u zgjedhur për arsye të disa kërkesave që kam pasur nga gjimnazistë klasave të 11-ta dhe të 10-ta kryesisht për të kuptuar pikërisht dy veçoritë kryesore që e karakterizojnë këtë temë. Çfarë kuptojmë ne me ndryshim energjie? Ajo degë kimike e cila studion ndryshimet energjetike, shpejtësinë e reaksionit është kinetika kimike. Në thelb, ajo që ne do të trajtojmë është pikërisht janë reaksionet kimike, të cilat, siç e shikoni dhe nga slajderi, janë të ndara në reaksione endotermike dhe reaksione ekzotermike. Dallimi me figura. Pra, në mënyrë skematike midis këtyre dy reakcioneve është që në një reakcion ekzotermik çlirohet, siç e shikoni ju, heat nga anglishtja, është nxehtësia. Çlirohet nxehtësia gjatë zhvillimeve të këtyre reakcioneve kimike, çlirohet nxehtësi në mjedis. Rritet temperatura, ndërkohë që gjatë zhvillimit të reakcioneve endotermike merret nxehtësi nga mjedisi, pra kërkohet nxehtësi nga mjedisi dhe temperatura është e ulët gjatë zhvillimit të këtij reakcioni. Përpara se të kalojmë tek dallimet dhe veçoritë e reakcioneve endo dhe ekzotermike, po shpjegojmë në mënyrë të detajuar se cilat janë ato lloj goditje të cilat çojnë në pra shndërojnë substancat nistore në produkte të reakcionit dhe çfarë kushte duhet të plotësojnë që këto goditje të quhen goditje efektive. Pra që të ndodhë një reakcion duhet me patjetër të kopëtojnë lidhjet e vjetra, lidhjet ekzistuese dhe të formojnë lidhjet e reja. Energjia, koncepti për energjinë e thithur ose energjinë e përthithur është energjia nevojshme për kopëtjen e lidhjeve të vjetra. Ndërkohë që energjia e çliruar është energjia që çlirohet gjatë formimit të lidhjeve të reja. Ndryshimi i pra delta H-ja e reakcionit është e barabart, pra një mënyrë logaritje është me jepet si diferencë e delta e shumatore së delta së formimit të produkteve me shumatorin e delta H së formimit të substancave nistore. Në mënyrë skematike, ka marrë pikërisht molekula e jodit, bashkëvepron me molekulën e hidrogenit dhe gjatë këtij bashkëveprimi, siç e shikoni ju, për të kaluar në produkt, pra, kur këto dy molekula hynë në reakcion për të dhënë produktin përfundimtar që është acidi jodhidrik, duhet me patjetër që këto molekula të goditen me njëra tjetrën. Që të goditen, ato duhet të kenë një, domethënë, duhet të jenë në një distancë të caktuar, afëria midis këtyre duhet të jetë e madhe që të ndodhë një reaksion midis këtyre dy molekulave. Por dhe në momentin që këto dy molekula goditen, pra kemi dy lloj goditjesh, goditje efikase dhe goditje jo efikase. Goditjet efikase janë ato lloj goditjesh nëpërmjet të cilave realizohet kalimi pikërisht i substancave nistore në produkte. Ato lloj goditjesh gëzojnë energjinë e nevojshme që duhet për kuputjen e lidhjeve të vjetra dhe kalojnë atë që quhet barierë energjetike të komponimit sepse ndërmjet tyre formohet një komponim i ndërmjetëm. Janë pikërisht këto goditje të cilat e kalojnë këtë barierë energjetike dhe kalojnë dhe shndërojnë në produkte, ndërsa disa goditje nuk kanë energji të mjaftueshme për për të kuputur lidhjet ekzistuese dhe për ta mposhtur këtë barierë energjetike që është komponimi i ndërmjetëm ndryshe dhe të shndërohen në produkte, substanca produkt të reakcionit dhe quhen goditje jo efikase ose ndryshe goditje jo elastik, do me thënë goditje elastike dhe kthehen në gjendjen e mëparshme. Nuk kanë energji pra që të mundet të realizojnë kalimin nga substanca nistore në produkt të reakcionit.
Reakcionet egzotermike, si që përmënda dhe në filim, janë në reakcione që shoqërohen me çlirim nxehtësie. Gjatë këtyre reakcioneve temperatura rritet. Shpeshe ju e keni vënë re që ndryshimi i delta H së reakcionit, e energjisë së reakcionit, është negativ. Energjia pra çliruar për formimin e lidhjeve të reja, është më e madhe se energjia e thithur për këputjen e lidhjeve ekzistuese. Gjatë një reakcioni egzotermik, energjia reaktantëve është më e madhe se sa energjia e produkteve. Pra, kjo diferencë delta H-s, H2 minus H1 është më e vogël se sa 0. E kemi disa shembuj të reakcioneve egzotermike. Shembuj të reakcioneve egzotermike janë reakcionet e djegjes. Do me thënë, ju e keni vënë re dhe kur unë kam shpjeguar alkanet dhe kam treguar reakcionet e djegjes të alkaneve, keni parë që një nga karakteristikat kryesore të të gjithë hidrokarbureve është që ato kanë veti që të digjen në pranit të oksigenit dhe japin produkte që janë dioksidi karbonit dhe ujë. Të gjitha reakcionet e sintezës të bashkimit dhe reakcioni i frymarrjes së gjallësave është një proces egzotermik. Nga ana skematike, si që mund të shikoni, keni grafikun e cila është varësia e energjisë potenciale, pra në boshtin e y-eve dhe në boshtin e x-eve, e curin e reakcionit. Pra si e cën ky reakcion? Për një reakcion, pra ky është paqitja grafike për një reakcion egzotermik. Pra në që se me H1, këtu në ku shikohet, të me thënë, shënojmë energjin e reaktantëve dhe me, të me thënë, dhe me H2 shënojmë energjin e produkteve, pra të produkteve, të të shikojmë që H1-shi, pra, është energjia reaktantëve është më e madhe se sa H2-shi. Diferenca energjetike, pra që është pikërisht diferenca këtu, që është diferenca ndërmjet energjisë reaktantëve, pra në këtë rast është energjia produkteve minus energjisë reaktantëve, del negative. Pse? Sepse po të heqim një vijë paralele, shikojmë që H2-shi që përkon me energjinë e produkteve është më vogël se sa H1-shi. Kjo piku lart këtu është pikërisht ajo që unë shpjegova, është pikërisht komponimi ndërmjetëm që formohet, është komponimi ndërmjetëm që formohet si rezultat i prishjes së lidhjeve ekzistuese dhe krijimit të lidhjeve të reja formohet ky komponim i ndërmjetëm, i cili ka një energji EN. Energji EN, kjo energjia EN është energjia aktivizimit, pra që i duhet pikërisht substancave reaguese për të shndëruar në produkte të reakcionit. E kjo vlera do më thënë e energjisë së aktivizimit. Në rastin e një reakcioni egzotermik, energjia që çlirohet, pra për formimin e lidhjeve të reja, është më e madhe se energjia e thithur për krijimin pra e lidhjeve për prishjen e lidhjeve ekzistuese. Reakcionet endotermike janë reakcionet të cilat shoqërohen me thithje nxehtësie nga mjedisi, merret nxehtësi nga mjedisi, temperatura zvoglohet, ndryshimi energjetik delta H është më i madh se sa 0, është pozitiv. Energjia çliruar pra për formimin e lidhjeve të reja është më e vogël se energjia e thithur për këputjen e lidhjeve ekzistuese. Energjia reaktantëve në një reaksion endotermik mbani më është më e vogël, është e kundërta se energjia e produkteve. Diferenca energjetike ndërmjet energjisë së produkteve dhe energjisë reaktantëve është gjithmonë një vlerë pozitive. Dhe siç mund ta shikoni nga ana grafike, me H1 është energjia e reaktantëve dhe me H2 është energjia e produkteve. Atëherë me diferencë delta H-ja, pra siç e shikoni, delta H-ja është një vlerë pozitive sepse diferenca H2 minus H1 është më e madhe se sa 0. Energjin gjithashtu keni kompleksin aktiv ose produktin e ndërmjetëm, siç mund ta keni quajtur ju në librat tuaj shkollor. Energjia aktivizimit pra është energjia që i duhet reaktantit për të këputur lidhjet ekzistuese.
Energjia në rastin e një reakcioni endotermik, energjia e përthithur është më e madhe se sa energjia e çliruar, pra energjia e nevojshme për kopëtin e lidhjeve ekzistuese është më e madhe se sa energjia që çlirohet për krijimin e lidhjeve të reja. Pikërisht, në rastin e një reakcioni endotermik, reaktantët marrin energji nga mjedisi dhe shndërrohen pra në produkte. Sa më i paqëndrueshëm të jetë komponimi, aq më i madh pra është energjia që ai zotëron. Shembuj të reakcioneve endotermike, siç ju mund ta shikoni, është pikërisht rasti i bashkëveprimit të oksidit të aluminit trivalent me hekurin, formohet pra në këtë rast hekuri është vendos alumini nga oksidi vet dhe formohet oksidi hekuri trivalent dhe alumini i në gjendje metalike. Ky është një reakcion i cili ka një delta A, një ndryshim energjetik më të madh se 0, është një reakcion endotermik. Nga ana tjetër është reaksion tjetër endotermik, është pikërisht reakcioni i bashkëveprimit të azotit me hidrogjenin e ajrit për të na formuar amoniakun. Kjo temë lidhet drejt për drejt edhe me temën e parimit të lësh atelje në fund. E përmenda për arsye sepse gjithmonë kur ne flasim për një sistem në ekuilibër, në qoftë se ju reaksionin e drejtë e keni një reaksion ekzotermik dhe këtë e vini re nga ndryshimi energjetik, në qoftë se ka vlerë negative, me njerë ju shkon mundja që keni të bëni me një reaksion ekzotermik dhe reaksioni i prapësyshëm apo i shdrejtë është me automatikisht një reakcion endotermik, një reakcion në përmjet të cilit juve duhet të vini gjithmon në kujtes që delta H-ja në këtë rast do të jetë pozitive dhe në një reakcion endotermik temperatura është me vogël, pra në një reakcion ekzotermik temperatura është me madhe, në një reakcion endotermik temperatura është me vogël, pra temperatura ullet. Për pare se të mbyll leksionin, kisha disa këshilla që ju duhet i ndiqni për të parë dhe për të marrë sa më shumë ose për të përfituar nga kanali, duhet i shikoni videot e mia deri në fund. Pra për çdo paqartësi që keni, mund të më pyesni ose mund të komentoni poshtë videos që unë ngarkoj në kanalin tim në YouTube. Atëherë, ndihma që ofroj është që nëpërmjet një teme të caktuar që ju mund të dërgoni mesazhe, unë ta arrij domethënë dhe ta zhvilloj këtë temë në një mënyrë të tillë që ju ta keni të qartë, ose mund të zhvilloj një ushtrim dhe të cilën ju nuk e kuptoni dhe unë e sqaroj nëpërmjet një videoje. Por kurse si nuk mundem të zgjidh teza të tëra provimesh apo një numër të madh ushtrimesh që ju më dërgoni për t'i zgjidhur këto ushtrime, pasi nuk është kjo qëllimi i hapjes së këtij kanali. Nga në qoftë se ju do të doni që të praktikoheni dhe të arrini të kapërceni ato pak apo shumë vështirësi që keni në lëndën e kimisë, duhet të ushtroni në mënyrë individuale, domethënë në momentin që ju nuk shikoni asnjë përmbajtje që un kam hedhur në kanal, nuk shikoni asnjë lloj videoje që un kam hedhur dhe kërkoni sqarim për videot të cilat ose për leksionet të cilat mund të keni 4 apo 5 video, kjo nuk më ngarkon mua me faj, por ju bën ju. Dhe një pjesë tjetër që doja t'ju rekomandoja është që një pjesë e mirë ushtrimeve janë nga kërkesat që ju më dërgoni dhe në qoftë se ju dërgoni të njëjtin ushtrim me ushtrimin që un kam zgjidhur në kanal, po vetëm që ndryshon numri, pra nga 5 bëhet 4 apo ndryshon substanca, atëherë ju duhet të praktikoheni. Duhet të praktikoheni që të mos i merrni gjërat të gjitha në mënyrë shablone copy paste dhe të mësoheni që të zhvilloheni në mënyrë individuale dhe të ushtroheni në mënyrë individuale që të mund të kapërceni të gjitha ato vështirësi që ju keni. Në mënyrë tjetër, për të kapërcyer të gjitha vështirësit që keni, nuk ka. Për çdo sugjerim, keni
kanalin në YouTube ku mund të bëni subscribe në emrin dhe mbi emrin tim, Kristiana Capo, gjithashtu mund të më shkruani gjithmonë në adresën time të emailit që unë e vendos gjithmonë si cover në të gjitha videot që unë updetoj, ngarkoj në kanal. Keni gjithmonë adresën time të emailit ku ju mund të kontaktoni me mua për çdo paqartësi tem, leksioni që keni të paqartë apo qoftë edhe për në një shpjegim në ndonjë video që ju shikoni dhe nuk keni marrë sqarimin e duhur. I shikoni leksionet me vëmendje deri në fund dhe gjithmonë ju këshilloj që të praktikoheni. Me kaq unë ju uroj që të më ndiqni në leksionet e ardhshme. Better Things for Better Living Through Chemistry. Është një slogan që unë kam përzjedhur që ta keni, do me thënë, do shta mund tjetë një rutin që pas çdo leksioni të shoqërohet me një slogan në anglisht. Ju faleminderit dhe ju këshilloj gjithmonë që t'i çoni deri në fund video. T'i çoni deri në fund dhe atje ku keni paqartësi mund ta ndaloni dhe të riktheheni sërish.